Me shtë dashur, janë disa momente kur profesioni im nuk më pëlqen fare, duhet t'ju them, sepse duhet t'i jap lajme edhe të këqija. Kështu ka qenë për shembull vrasja e dy fëmijëve në Vushtri nga forca serbe në vitit 1990, që më kujtohet shumë mirë. Kështu ka qenë kohën e luftës së Kosovës, në shumë raste e këtë ndjenjë kam edhe sot. Në Bullgari ka ndodhur sot një tragjedi shumë e rëndë, trafiku, një aksident ku një autobus që po qarkullonte drejt Maqedonisë së Veriut është aksidentuar dhe në vendin e ngjarjes kanë humbur jetën të paktën 46 persona. Ndaj më lejoni që para se të vazhdoj me informacionet e tjera t'ju shpreh ngushëllime, natyrisht ngushëllimet më të sinqerta të gjithë familjarëve dhe miqve të viktimave. Sipas informacioneve të deritanishme, autobusi i cili po qarkullonte në drejtim të Maqedonisë së Veriut është përplasur për mburojat në rrugë dhe është përfshirë shumë shpejt në flak. Shkaku i aksidentit ende nuk dihet, të paktën jo saktësisht, por dihet se aksidenti ka ndodhur diku rreth 40 km në jug të Sofjes, kryeqytetit të Bullgarisë. Autobusi ishte duke qarkulluar nga Turqia prapër në Maqedoninë të Veriut. Autoritetet policore të Bullgarisë bënë të ditur se në mesin e 26 të vdekurve janë edhe 12 të mitur në moshën 18 vjeç. E në raport të thuhet se ndër viktimat ka dhe fëmijë të vegjël. Policia njofton se shoferi i autobusit ka vdekur në vend, ndaj askush nuk ka mundur as t'i hap dyrën. Disa persona e kanë mbijetuar këtë tragjedi të rëndë duke kërcyer nga dritarja, por edhe ata kanë përjetuar plag dhe djegje të ndryshme. Ata janë dërguar në spitalet e afërta e nga spitali thonë se ndër 7 mbijetuarit janë një vajzë 16 vjeçe, një grua dhe 5 burra. Mësohet nga autoritetet se asnjë prej të mbijetuarve nuk është në rrezik për jetën. E ministri Maqedonas i Shëndetësisë Venko Filipçi thotë se të gjithë mbijetuarit janë nga e njëjta familje. Ndërsa në mesin e të vdekurve, shumica janë me nënshtetësi të Maqedonisë së Veriut, por ka edhe persona me nënshtetësi të vendeve të tjera. Dyshohet se shumica dërmuese prej tyre janë shqiptarë. Kryeministri i Bullgarisë në detyrë, Stefan Janev, thotë se autoritetet kanë nisur me njëherë natyrisht edhe hetimet. E disa media në Maqedoninë e Veriut i kanë publikuar edhe emrat e personave që kanë qenë në autobus. Unë, natyrisht, i kam këta emra, e kam edhe këtë listë, por deri në konfirmimin e plotë të emrave të viktimave dhe personave që e kanë mbijetuar këtë tragjedi, unë me siguri që nuk do t'i publikoj këta emra. Autobusi ishte i regjistruar në emër të një agjencie turistike në Maqedoninë e Veriut. Ndërsa udhëtarët ishin turistë që kishin shkuar nga Maqedonia në Stamboll dhe tani po ktheheshin. Një prej të mbijetuarve ka deklaruar se shumica e udhëtarëve në kohën e aksidentit, diku rreth orës 2 pas mesnatës, kanë qenë në gjumë, pra në momentin e aksidentit. Ata kanë dëgjuar një përplasje të fuqishme. Personat e shpëtuar i kanë ikur tragjedisë pra duke kërcyer nga dritarja, thot ai. Megjithashtu, kjo vërtet është një tragjedi tepër e rëndë, një prej tragjedive më të mëdha për të cilat kam informuar. Në veçanti kur dihet se në mesin e votarëve ka pasur edhe familje të tërë, ka pasur familje me fëmijë të vegjël. E shumë prej viktimave kanë qenë edhe persona të moshës 20 deri në 30 vjeç, siç e thash. Unë e kam pra këtu listën e plot të udhëtarëve, por ose mirë të presim derisa të konfirmohen të gjitha të dhënat. Për fat të keq, kjo nuk është tragjedia e parë e këtij lloji, të paktën jo këtë vit. Vetëm pak muaj më parë, më saktësisht në 25 Korrik në Kroaci, është aksidentuar rënë një autobus me udhëtar nga Kosova dhe si pasojë kanë humbur jetën në vendin e ngjarjes 10 persona e janë lënduar 44 të tjerë. Aksidentet të rënda kanë ndodhur natyrisht edhe më parë, por kjo sot është një prej tragjedive më të rënda në trafik. Kjo dëshmon në fakt se sa të rrezikshme janë udhëtimet e këtylla të gjata. Ndaj edhe një herë ngushëllime familjarëve dhe miqve të viktimave dhe uroj që kjo të jetë tragjedia e fundit e këtij lloji.